ka diferencë. Këtë them unë. Prit, vazhdoj. Duke qenë që s'ka diferencë midis rezultateve sondazheve muaj përpara dhe javën para. Sondazhet tona shumë. Jo, unë flas atyre publikeve të cilat ato publike kanë nga 1 milion dollar mbrapa. Po kanë i kanë rënë kokë. Jo, kanë nga 1 milion dollar mbrapa. Dgjoj, ata i kanë rënë kokë. Nuk e di, a kanë milion, sa milion. Po i kanë rënë kokë rezultatit. Tani pyetja është, si ka mundësi që nuk ka një lëvizje midis rezultatit parashikuar dhe rezultati final? Ta them unë. Nëse do të kishte 170.000 vetë, marrim Tiranën, 170.000 vetë të cilët e manipulojnë votën. Dhe kjo e rrëzon pa këtë narrativen e masës e cila lëviz rezultatet përfundimtar. Ta them. E, tani, a mu të kapë të tre tira, apo ti marrim me radhë? Jo, ma mirë me radhë. Do të durhyrë pas taj... Ma mirë me radhë, jo, jo. Do të talejoj. Së pari, teza që ngrenë se gjithmonë ka patur probleme, tani ti ndajmë pak gjërat. Po ka pasur, po ide sa ka ndikuar. Jo, ti ndajmë pak gjërat. Në vitin 2007, në zgjedhjet lokale të vitit 2007, janë zhvilluar me një presion të jashtëzakonshëm të Tiranës për certifikata dhe një trakt që u detyrua të firmosej me tetë që ishte shkatrimtar për procesin zgjedhor. Ishte kultura, sondazhe. Por, jo, ka gjë, jo, ka gjë aty. Ka një frazë aty. Ata të cilët vëzhguan zgjedhjet, që nuk kanë gjë po a thanë për to, thanë një frazë që njerëz të ndershëm, qeveria nuk bëri përpjekje për ndryshuar rezultatin e zgjedhjeve. Dhe kur qeveria nuk bën përpjekje për të ndryshuar rezultatet e zgjedhjeve, po ta them këtu, bën detyrën ndaj kombit vetë dhe shoqërisë. Totalisht dakord, jam dakord. Prit. U bën zgjedhjet e 2009, që Edi Rama bëri ç'bëri me këto, por Audrey Glover që i vëzhgoi, shkrojti se ato zgjedhje plotësuan standardet kryesore ndërkombëtare të zgjedhjeve. Po. Kjo ishte një certifikat për to. U bën zgjedhjet e 2013. U bën zgjedhjet e 2013, dorëzova pushtetin edhe rotacionin. Filloi ky zotëria që hoqi votën nga partia dhe rikthej të gjithë mekanizmat e manipulimit të zgjedhjeve. Krijoi makinerinë gjigande të blerjes së votës. Dhe kaloi, këtë herë, për herë të parë në histori, blerjen e votës me vendime qeverie, me 683.000 zarfa për pensionistët. Ju s'keni bërë asnjëherë si kryeministër një gjë të tillë? Kur? Kur s'mund të bëhet? Kur s'mund të bëhet? Urdhë? Nuk e ke bërë. Jo, s'mund të bëhet ajo kur. Kur? Është e vërtetë, por ajo ta bësh atë, më fal një minutë. Jo, dakord. Të bësh atë. Deri këtu jam dakord. Ajo është, më fal, zoti. Vetëm dua të di. Në qoftë se një kryeministër bën këtë, kryeministri i vret zgjedhjet. S'ka më zgjedhje. S'mund ta bëj kurrë atë. Sa ndikon? A do të themi një gjë tjetër, me që po më pyet, po jemi po këtu. Po këtu, më fal. Se po e shoh. Po e shoh atë zonjën. Ti ju i dini marrëdhënien që kanë patur dikur me të. Ajo erdhi në 2009 dhe Sali Berisha 3 muaj përpara bëri një vendim. Qeverie me pikat 1 2 3 4 5 duke filluar nga kryeministri tek lëndpunësi më i thjesht, nuk mund të përdorin asnjë burim të administratës në fushat elektorale. Asnjë burim. Po atëherë, juve nuk ja këtu jam, nuk keni bindur këtë popull që nuk është pak që të mos ndryshoj votën për 50.000 lekë në Tiranë. Jo, ka mundësi të flasun, jo, se jam tek ajo zonja, më le ta them. Se nëse ai popull prit të lutem, një minutë. Ka ndryshuar në qindra mijëra vet votën për 50.000 lekë në pensionet. A ka mundësi një minutë? Nuk keni përgjegjësi që sipas keni bindur të popull. Tani jam mund të të zoti, ta marrë këtë po. Zonja e cila e vëzhgonte me lup qendrimin e administratës së Sali Berishës ka shkruar e zezë mbi të bardhë në atë raport. Kryeministri bëri vendimin dhe zbatoi me përpikmëri vendimin e tij. Çfarë është ajo? Prit. Okej. Ajo është shtylla kryesore. Po te sondazhet duhet dal. E prit, dalu te sondazhet. Aty te sondazhet se ajo është thelbi. Kto janë shtyllat kryesore sepse ka Kopenhageni ka një kartë për zgjedhjet e lira. Po. Dhe shtylla më kryesore e tyre është barazia. Dhe barazia përcaktohet kur shteti nuk merr pjesë në zgjedhje. Kur administrata nuk përdoret në zgjedhje, kur fonda administratës nuk përdoren për zgjedhje. Në qoftë se përdor këto, ti ke një nan në fushë aty, edhe vetë një gjigant me të gjitha financat, me të gjithë ushtrinë e administratës, dhe ai sa ato janë mas zgjedhje. Pra, po ju rrëzuat e bëri Edi Rama këtë, e bëri Edi Rama, në 2005, e bëri Edi Rama këtë vendim në 2017,
Zonja ka shkruar se nuk e respektoj në asnjë pikë. Në asnjë pikë. Okej, zoti Berisha, po ju rrëzuat nanon, kryet frymën dhe njerëzit edhe pse nuk kishte dhënë favore? Sepse prit prit. Edhe favore ata votuan ju. Pra kishte frymë. Ishte sinata me ditën e Lidhjes. Jo, një minutë, Fatos Nano e faktoi veten, un armik e kam patur. Po patjetër. Po ai e faktoi veten se kishte një gjë. Që do ta ketë çdo kryeministër që s'don ti bëj gjë me vendin vet. Do të ketë atë, do të jetë i betuar që unë do pranoj vullnetin e popullit tim. Dhe Fatos Nano e pranoj vullnetin e popullit. Kishte frymë. Kurse ky është njëri që bën gjithçka për të shkelmuar vullnetin e shqiptarëve. Tani vim tek sondazhet. Tek sondazhet. Ne kishim sondazhet tona, në të cilat ne kishim një rritje shumë të madhe. Dhe në fund, sipas këtyre sondazheve, Belind Kliçi ishte i sigurt fitore. Çfarë ndodhi? Të mbrojtshme partisë. Jo të partisë. Sondazhe me kompani, të, jo të partisë. Unë kam ligj, nuk bëj sondazhe partije. Okay. Jo, nuk e bëj asnjëherë se ajo është gjë e vetë. Nuk ka vlerë. Ata nuk ja qelluan realitetit. Ata ja qelluan realitetin, po Elion Velia, ta them unë ty, pasi rregulloi çdo gjë me listat, pasi regjistroi i ndëruar zotëri me mira zgjedhës tek punojësit e bashkive në adresa të ndryshme. Pra ai ka ditë në mënyrë eksakte se si do të dalë rezultati. Pasi shpërndau, po kjo është gjeniale pse? Pasi shpërnd, mirë. Nëse arrin, gjeniale, nëse quajmë gjeniale jo, për të. Po them ironi, po jo. Nëse arrin në mënyrë eksakte. Jo, jo, arrin. Administratat përcaktoi muaj përpara dhe në sondazhe thotë që të dalë me kaç pikë përqind dhe del ashtu. Kjo është pasi. Falim minut. Në qoftë se unë ngarkoj ty, që ti do sjellish 20 votues nga të themi nga Lezhë, socialist që do votojnë atje do vinë dhe këtu. Dhe marrë nga arkoj, mira punojës që ka ju, votat i bënë sa të duash. Votat i bënë sa të duash. Në qofë se shpërndan, 10-10 milion euro, në të gjitha mënyrat... Për çfarë? Për të votuar Partinë Socialiste? Jo, për të blerë vota, për të blerë vota. Për blerë për Partinë Socialiste? Po, për të blerë. Atëherë sigurisht votat i nxjerr si të duash. Po si shpjegohet atëherë kur mungojnë 500.000 vet pa llogaritur? Jo, nuk janë 190.000. Nuk merret ashtu vetë 500.000, është ndryshe 500.000. 500.000 që s'ka dalë fare. Po, ka mundsi jo, jo, s'është e vërtetë, absolutisht jo. 730.000 vet nuk kanë marrë pjesë. Jo, mor zot, janë gjithsej. Ata po. 2.100.000 vet janë të regjistruar si vëzjet. Kan dalë 1.400.000, 730.000 nuk kanë dalur. 190.000 më ndodhë që janë të djathë. 5.000 janë gri. Tani, këto gri, nëse kanë marë para, do të votu Partinë Socialiste. Partinë Socialiste ka dalë me humbje, ka dalë me 23.000 vota më poshtë. Si pas ka kjo para? A mund t'jap një shifër unë që është e sakë, se këto s'jan sakta. Mund t'jap një shifër sakë që në këshilla Partinë Socialiste ka dalë me 200.000 vota mangut? Me vot politike? A ka mundësi... Po tani nëse ka 500 e sa mi vetë që në visë... Mos të nga trojmë, ka një statistikë 100% sigurt. Por kjo statistikë... Statistika 100% e sigurt, zotëri, është statistika e Eurostatit, që bazohet në Timsin dhe zyrat e regjistrimit të emigrantëve në hapsirën e bashkimit Europian, e cila thotë se në 8 vitet e fundit kanë emigruar në zonën e Schengenit, 937.000 shqiptar. Po. Të menosh se janë në Shqipëri, të lutem, të menosh se janë në Shqipëri 2 milion zgjedhës, pas janë larguar 1 milion në këto vite, nuk ka irrealizëm më të madh se ky. Në rezidentë ato janë rezidentë. Po, shikoj puna. Ato që jep ai, ato se unë di kush jep ato. Jo, por ai ka absolutisht në media gjë. Skifo. Jo, ke drejt të kam lexuar ato. Jo, i ka lexuar po. Se tani i jep një njeri që jeton në kompjuterin e tij dhe harron kur u thot shqiptarëve se nuk votuan 700.000 zgjedhës ka shkruar.
Erdzon. E kam pa unë atë. Po, ai thot 730.000 veta në shqiptar nuk. Po, ta duhet më shumë. Ja rezidentë nuk do të voton. Më falni minutë, se mund t'i them në fjalë, po s'duhet ta fyj këtu. Ha më thot. Ai thot nuk votuan. Tani sa votuan, sa janë votuar? A votuan 1.300.000 të zgjedhje? 400.000. 1.400.000. Atë të marrim edhe 700.000 atë, ja shkojnë 2.100.000. Po. Dakor. Të marrim edhe 937.000 që kanë ikë në Bashkimin Evropian. Sa dalin këto ato? 1.500.000 janë jashtë. Jo, 1.500.000 janë. Kanë ikur ti. 1.500.000 janë jashtë. Kush? Pra 1.500.000 janë jashtë, nuk e llogarit. Po, atëherë pa, si mund thot ai kështu? Nga ai që është lista zyrtare. Am kupton. Ato janë ti. Po ai zotria që po thot këtë fjalë, ai duhet të ketë një gjë. Sa ai statistika të orienton. Po një shifër kemi të saktë në statistik këtë të Eurostatit. Kjo është 100% saktë. Okej, po nëse marrim 2021-shin, doktor, ku kanë votuar 1.660.000. Po, bravo. Tani kanë votuar 1.400. Po. 260.000, 270.000 nuk kanë dalë të votojnë. Tani çfarë ka ndodhur? Po kaq i mungojnë opozitës, është shumë e thjeshtë. A mund të përgjigjem? Jo, opozitës. Matematika është janë edhe. Kjo që ndron, se partia socialiste ka marr votat e saj. Por kjo është sa? 260.000 vota. Shifra e tij është 720. Jo, po të merrem me këtë shifër. Mirë, me këtë merrem. Edhe kjo është, edhe kjo është e qartë, po. Atja përgjigje. Po. Për herë të parë, pas vitit 2001, u përdor ndryshimi adresave, dalim se janë të lidhura këto. 1.300.000 zgjedhës ndryshuan adresat. Disa prej tyre në qendrën fqi. Me qindra mira... Po, s'keni statistika ju si partij? Jo, është, po është... Kjo është... Jo, e kam fjallin që ju e daloni këtë anomali dhe po, gjatë gjithë kohës, dhe nëzidhe tjera punoni që kjo anomali po, të dividendot të rekordit kërgjot. Po, të mirë, të përgjimo. Tani, për këtë statistikë, zotri, për këtë fenomen, ne kemi dërguar në skap. Ikë më skapi, okay, skapi nuk prit, do me skap farë. Jo, jo, mjërëva parë e kemi konstatuar se në kemi specialistët ta, të listave. E kemi konstatuar, është pranuar që është bërë, vetë kryinspektori ka firmos kërkesën për Ministrinë e Brendshme që të rikthej listën si që ka qenë, Edi Rama dhe Çuçi kishin skemen e përjashtimit të mira se disa se do t'i nxjerrin nga votimi. Kështu që ç'ndodhi atë ditë ndodhi që me qindra të minimumi 160 deri në 180.000 të vërtetuar këto shkuan dhe nuk votuan. U paraqiten dhe nuk votuan. Po kanë votuar mrapa. Jo, s'mund të më thuash, sepse shkoj në Prenjas, e kishte në Tiranë, shkoj në Nastir, që kishte 27 vite që votonte në Tiranë, e kishte në Tropoj, se ky mekanizmi i 2001-shit ky ishte. Mekanizmi pra, ju thoni këto 200.000 vota që i munguan opozitës, janë vota... Eni, më falë, këtu asnjëherë s'mund të thotë se ishin... Këtu asnjëherë s'mund të thotë se ishin 200.000 apo ishin 150.000. Sepse Partia Socialiste ka marrë të vetat, doktor. Ato që morën 2021. Ja shohim, ajo ka marrë 46.000 më pak. Po, ka marrë 46.000 më pak, është vërtetë. Shohim një tabelë e cila na tregon votën në vite. Kemi zgjedhje